Jemi rikthyer miq të dashur në histori dashurie në pjesën e fundit për sonte. Jeni një çift që keni 30 vjet bashkë. Sot edhe punoni bashkë, domethënë gjatë gjithë kohës ju konsumoheni në kuptimin e mirë të fjalës bashkë. Faktikisht është e bukur, por detyrimisht të punosh me bashortin është kënaqësi. Është dhe e vështirë, detyrimisht, sepse çdo vend pune për shembull ka se këtu tani vetë shkëputen. Çdo vend pune ka problematikën e vet. Problematikën e vet. Po, ka dhe rolin, sepse bashorti ka rolin e vet në familje, edhe aty ka rolin e vet detyrimisht. Do më thënë është shefi, është kryetari i familjes dhe shefi jo, edhe në punë? Jo, në vendin e punës jam unë shefja dhe për këtë... Kam një diviz. Në vendin e punës të pak të jam unë... Kam një diviz që e mbaj në shpi, divizën kur dal e që nga shpia dhe kur shkojnë punë ka diviza e shefes shejonës. Po, kjo është një standart për një vlonjat. Jo... Ti lërë gruas pjesën e shefes? Në punë e meriton. Në punë e meriton, okej, e bukur. Në samë familje me ndoj që është pjesë e shef shumë i vështirë në sensin që duhet drejtosh i familje, jo se jam i vetëmi. Qartë. Po, unë e quaj që është një zanat që kur e fillon moshë të re, mendoj që mëson shumë rrugës. Dok, duhet të kthehem edhe njëherë të ato vitet e vështira, por t'i kalojmë pak ato gjëra që ndoshta mund t'i ngjajnë me njëra tjetrën, dhe të vim tek takimi i dy prindërve tuaj, i dy baballarve, që mbas kohësh vështirësie, më në fund vendosën që ata tua zyrtarizojnë lidhjen dhe dashurin tuaj. Moment shumë i bukur faktikisht dhe qeshim gjithmonë kur e kujtojmë, sepse u lindi detyra që dy prindrit të njëheshin me njëri tjetrin. Dy prindrit meshkuj të njëheshin me njëri tjetrin dhe të prezentoheshin që kjo lidhja jonë të bëj më zyrtare, sepse u bë pak e vështirë për të takuar barimimi shkollës, dalja e pa justifikuar, nuk mundesh, edhe u bë më zyrtare takimi me prindrit. Pa të ditë, atë natë, është një historie bukur, të dy prindit nga kënaqësia e kishin tepruar pak. Me alkoholin. Me alkoholin, edhe vajti pak vonë, dhe me stënë nga momenti që babaj hynte gjithmonë në familje, dhe u bëm pak me rak dhe dolem në balkon të shikonim, sepse ata frekuentonin të dy prindit një ambient afër shpisë, që ne mendonim koha që mund të shkon të babaj e të rinë të një orë dhe këthimi ishte po asaj rrugë. Dhe kur dalim në balkon, na vinte për të qeshur, sepse vjeri, babaj gonit, për cilë të babin tim se mendon të që ky kishte pire, kishte të pruar dhe unë për për cilë dherë të shpia. Dhe kur babim dhe trymish nuk e pranon të që të quaj që kishte të pruar dhe merte prap vjeri dhe qon të dherë të shpia. Dhe sa vatja ardhje të tila kishin bërë? Nuk e di se kemi kapu në një moment që njërë erdhën deri të shpia thamë shqyqyr që po në këthem për gjigje që farë është thënë, kur i pam prapë që ikën dhe thamë tani kështë di se sa herë është bërë kjo gjë, por ne nuk e numëruam. Gjatë kosë konsumoni dhe biseda, ndjeshin të lumë tërë dhe ata, ndoshta. Ishin të dy oficera. Dhe një, e më thënë, u bëmë zyrtare detyrimisht, në datën 29 dhjetor, erdhen të familje së gonit në familjen time, bë diçka zyrtare, për të që ne më të lirëshim të frekuentojshim, sepse kishte dhe opinionin, dhe me thënë që ndikon të atere kur frekuentojshe palen e familjes. Dhe plus dhe mamaja që ishte pak strikt dhe më thoshte që unë 5 gocat i kam martuar e fejuar shumë buku në familje shumë të mira, ti drejqë do ma prishësh në fund që dhe me këpo del po frekuentojsh paleje. Dhe më në fund dhe me thënë kjo bë më zyrtare, por ishte, vërtet ishte gje bukur, por kishte dhe atë, më thënë, undalua bukuria në mes, sepse për një muaj e 10 ditë, vjera ime, mama e gonit, i ra infrakt, dhe gjithë ndra tona që ne mendonim që kjo lidhje do vazhdonte, vërtet, por nuk do martoheshim nesër, sepse ne ishim të dy të rinjë dhe mendonim
kishim iluzione të tjera për jetën, jo të krijoni familje me njerë. Dhe për një muaj gjysmë çdo gjë, domethënë, u ndryshua. Dhe aty domethënë, prandaj dhe kur i pam dhe fotot, kishte dhe foto të bukura, të kujtimeve të bukura, po kishte edhe foto që neve na lidhin me një lloj emocionesh. Me një lloj, do të thënë që ishte diçka në familje që nuk se linte më tej të gëzohesh. Si vazhdoi me ju? Duhet të martoheshit, një baba me dy djemë në shtëpi. Më më ndroi jetë. Kërkonte një prezencë femërore. Detyrimisht më ra mua, si mund ta quajmë për detyrë bara ose e mora unë përsi, por ndjeva i rritur më shumë në atë kohë. Më rriti vështirësia, më rriti momenti, më rriti koha. Edhe mendoa ti dilja zot familjes për një gati 9 muaj, 10 muaj vajta shkova përpara në sensin që i shërbeva vetes, vllajt më të vogël, babait, familjes, të mbaj duhet mbaja edhe nivelin e familjes që mamaja kishte lënë, domethënë me një familje me dinjitet, në vlor një feshim, të pozicionuar prindit të dy. Po them drejtin, ishte shumë e vështirë. Isha pa perspektivë. Thjesht kujtoj ato fragmentet e mamas se si bënde gjëra në shtëpi, këto gjëra po nuk mjaftonin. Në atë moment, domethënë, baba Jonës, duke kuptuar situatën, thotë është mirë që kjo gjë të konkretizohet, është mirë që nëse Jona duhet të vinë në shtëpinë tuaj, është mirë që kjo gjë të ndodhi sa më shpejt, sepse pamazi se Jona ishte pa eksperiencë. Po thjesht, si them, nuk po e quaj ndëshkim, po në thonjë za ndëshkua në atë qenit femër. Që i ra një barë akoma me madhe në një moshë shumë të redhe të pa pregatitur, që të kishë përgjegjësinë e tre meshkujve. Dhe në këtë pikë unë duhet të ndaloj atje tek momenti që Jona duhet gatuante. Nërkohë që këtë pjesë deri në atë moment nuk e njihte. Absolutisht. Çfarë ndodhte? Si gatuaje në ato momentet, ndoshta që sot pingëllojnë kështu? Po pra, tani ka gjëra të gatshme, pa atëherë ishte çike vështirë. Nuk më kishte ndodhur ndonjëherë që të gatoja në familjen time, sepse ne përbëheshim nga familje madhe dhe martoj një motër, po ishte motra tjetër e derisa arrita tek unë, që nuk sa mbarova gjimnazin dhe mamaja, kishim dhe një gjyshe dhe mamaja dhe nuk më arrinte asnjëherë mua që të gatoja. Vetëm çka kisha parë, por ne në familjen tonë ishim mësuar shumë femra, bëheshim 6 motrat ne, gjyshja dhe mamaja, bëheshim 8 femra dhe ishim mësuar që gjyshja në racionet i kishim jo të ishim të pak, ta konsumonim shumë pak, do të ishim mësuar. Edhe vetë në natyra jonë ne konsumonim pak. Edhe unë tani kur fillova të gatoja në shtëpinë e këtyre, unë gatoja me ato masa që gatuaj në shtëpinë time dhe më thosh te goni mua vinte dhe më shoqëronte dhe më thosh, "Po ti këto po i bën për të gjithë ne?" Për ne këtu. Po, i thësha unë, po i bëj për juve të katërt, më thënë me gjithë, mua jo s'më del vetëm, jo të ha unë në katër racione. Tu është pjesë e bukur edhe një, kishtë gatuar një herë specat të mbushura. Dhe... Kishtë bërë katër specat të mbushura. Ishte drap. Dhe... Katër specat të mbushura, unë zakonisht aja 5. 5. Po ishin... Sepse vjera ime ishte mësua që kishte meshku dhe detyrimisht kur ke meshku di dhe mënyrë dhe të gatuajt me masë. Edhe masën për ta, po. Dhe ti si ashtë pjegove me pafajsi, ku të tha për ne janë këto? Edhe unë po i gatoj e po i mbushja. Me nuk ti dhe ajo mbushja brënda ishte aqe vogël sa. Edhe bëj i gati që të qoj nga kunati im në furë që të piqe i kjo. Edhe më thot, edhe vjeri thot po dhe kunati dhe thot që unë të shkoj dherë të këfuri për të quarë të katë specat. Ishte tave dëshpëruar. Më tregu më pak për momentin e parë kur erdi në jetë djali. Tani në këtë moment mendoj që ishte dhe e bukur, por dhe vështirë, detyrimisht të kryosh familje dhe përgjegjësia, do me thonë të marrësh drejtimin e një shtëpie, sepse dhe kunati ishte i vogël 16 vjeç, plus që vjeri vërtet ishte 53 vjeç, por ne ndëshkuam dhe nuk e lejuam as që ai të krijonte një familje tjetër, sepse ne menduam që mjafton, ai mbaroi jetë dhe 53 vjeç na dukej shumë i rritur. Do të thonë gjithë përgjegjësia e familjes u bazua tek mua që asu isha
e aftë. Më thënë, thjesht mendimin e mamas që mendoj që e kisha shumë afër, edhe gjithmonë më vinte dhe më këshillonte si të gatoja, si të laja, sepse shumë gjëra mungonin atëre, mungonte lavatriçja, edhe çdo gjë laj me dorë. Më thënë, tani që i kujtoj, i kam harruar vështirësitë, po ja kanë qenë të vështira detyrimisht. Po ne tani me ironi kalojmë dhe themi që kanë qenë shumë të bukura. Me humor, jo me ironi. Edhe themi të bukura. Që kanë qenë të vështira se përderisa laj me dorë ishte vështirë koha. Krimi i familjes, fëmia ishte goxha me fat themu, sepse erdhi për 2 vjet, domethënë Arioni. Po ishte një gjë e bukur sepse koçidoi në një ditë të ditës së lindjes së Gonit. Domethënë, nuk ishte koincidencë, e bëm e kam në mënyrë të tillë për të kursyer. Kalin, që mos të bëni dy datë lindje, kalin një datë Arioni. Jemi të dytë 22 prill. Do të sa kalkulime tham, lind një datë, bëj humorën gjithmonë. Jemi u dhe Arioni kemi... Nuk mund të kalkulosh do të jo, me precizion. Jo, jo. U dhe Arioni kemi një datë. Ishte koincidencë që lindi në një ka të kemi ditë në ditë. Diçka e re, dhe me thënë, në shtëpi ndryshoj shumë gjëra, dhe me thënë për mirë, në sensin që u fut një person i ri në shtëpi, krijohet ajo një gëzim tjetër, sepse ishte edhe pak monotone si jetë... Ishim prap pa eksperiencë. Mbaj mend më kardh Arioni e solli jona mbas 7 ditëve diçka e tillë. E unë gjithmonë kisha parë fëmijë 2-3 muaj në televizor ose ku na i tregonte ne shikonim të bardhë, me flok, me sy të hapur. Edhe vin një gjë kaq. Fëmia i porsa lindur me atë ngjyrën akoma si roz, nuk hapte syt. Natë parë ka qenë me gjithmonë dramë. Pa eksperiencë, unë dhe Jona të dy rinim. Dhe ai një lëvizje të natën pa gjumë. Me thotë, Jona moja, bëj me ratë, thotë, 4 orë do flështi, 4 orë unë, së më zinte gjumë, i thashë unë fliti. Dhe shikoja që ai lëvizje, i thoshe, Jona, se unë ishe pa pregatitur, vërtet unë rjasë gjurë, po gjithmonë, i thoshe, Jona, qëfar, po lëviz, po normal, është i gjallë, do lëviz. Ka qenë nata me gjatë, sincerisht, e bukur, po e gjatë, se fut një kryes e pa fajshme, një kryes e bukur, një diçka e re që ishim të pa pregatitur, po ishte e bukur. Vetëm kujdesin tuaj dhe vëmendjen tuaj. Ishim të pa pregatitur për shumë e shumë situata, po falinderit dhe mamas e Jonës që ishte afër dhe mbas disa ditësh kaloi Jona te shtëpia mamas, siç ishin ato, më thënë që ndiqen një lloj zakoni që duhet shkonte goca për disa ditë. Na kanë ndihmuar jashtë. Ktu pasaj jeni relaksuar tërësisht, sidomos ti Goni. Unë mendoj që jeta është të mbaj, po relaksove në jetë. Mendoj se nuk e ka të bukurinë e saj, mendoj se jeta është adrenalin. Adrenalin? Është... Po, vajza, kur erdhin jetë, mbas sa kohësht të djalit? Mbas 6 vjetë e gjysëm, ishim në Durrës me pushime, edhe kishim marrë dhe çunin me vete dhe nga që Arioni shikonte fëmijë të vegjël që loznin dhe ndoshta ishin edhe në shoqëri dhe ai gjithmonë me ne e thoshte mami po ti kur do më bësh një vlla, kur do më bësh? I thosha un tani ne atë se kemi ta vendosim sot, por do kujdeset mami që të kesh edhe ti një vlla apo motër. Edhe mbas 6 vjetë e gjysëm nga kthimi që isha me pushime në Durrës, kuptova që isha, dhe me thënë, prisja frensim, që në vitin 91, në mars, në të vitit 91, erdi në jetë, që ishte një gjë shumë e bukur, për mua të paktën, sepse për erë të dytë. Unë se kam parë frensi kur ka lindë dhe asë kam qenë prezent. Pra, po, do t'i shpjegojmë dhe këto. Në pjesë tjetër, theme, e kësaj adrenalinën, së si më të quajmë, kam mungoja në atë periud, kam qenë emigrant në Itali. Kaluan vitet, ndryshoj sistemi, ishte në hapat e parat ndryshimi, që se vitin 90, kur Goni emigroj për një Itali. Në nëndorë të 90-ës. Unë isha 6 muaj, 6 muaj. 5 muaj ishte diçka e tim. Nuk e morë inisiativën të niseshim të dy. Ishe shtatzan me vajzën. Dhe mbasa kohë që kështë e lindur vajza erdi Goni? Atere, unë jam larguar në ndorë të 90-ës. Frensi ka linë në mars, në 8 mars të 91-shit. Ma thanë me telefon, kam qenë në Trieste. Me telefon, sepse vlora për fatë keqë nuk isha së prefiks në atë periud.
ne duhet mirim telefon Tiranën, Tirana në lidhe me Vlorën, Vlora në lidhe me një familje ku mund kishë telefon, ose do shkojë në gabin. Prap ishte një lloj vështirësie. E ka marrë vesh dy ditë me vonesë që ti kishte lind goca. Unë jam kthyer në shtator të 91-shit kur Frensi nga Marsi bllogarishte mbi 6 muaj që i bie. Jam kthyer faktikisht ka qenë një periudhë shumë e vështirë për mua. Arioni ka qenë 5-6 vjeç, një periudhë gati 6 vjeçare. Vajza që nuk e kisha parë dhe problemi ka qenë unë jam shumë realist, në fakt, të paktën jam realist edhe me veten time jam i sinqert me veten mbi të gjitha. Arrin një moment që më mori ai shumë rutinë punës sepse objektivi im si emigrant ishte thjesht të punoja, të krijoja, të grumbulloja një sasi të ardhurash e të sillen në familje. Vini një moment që po impenjosha jashtëzakonisht në punë dhe filloi që familja ta ti telefonoj një javë nga ditë për ditë dhe filloa të prekupohesha. Ishte ajo distanca, filloa të arroja, nuk më kujtoheshin më fytyrat. Edhe thash ndërprerja më njëherë thash do nisem urgjentisht më në Shqipëri. Është, domethënë, njerëzit thonë që unë kam gjithmonë afër, unë kështu nuk të paktë mua personalisht telefonoj Jonës dhe i them Jona, sinqerisht po më ndodh një fenomen, nuk më pëlqen, kam filluar të haroj fytyrat. Do kthehem në Shqipëri. Edhe kështu ka ndodhur. Dhe i shoh emocionet dhe ndjehem mirë që i shoh tek portreti i një burri, aq më tepër i një vlonjati. Dua të kthehem. Këtë moment dua të ma tregoj Jona. Kur prisje tek trageti, gonin që se kishe parë mbas një vitit. Haroj fytyrën. Fytyra haroj, sepse nuk e kishe prezent për ditë fytyrën e personit që ishte një gjë, si them, një gjë që nuk të kishë ndodhur një herë tjetër dhe detyrimisht, kur të ndodhë për herë të parë largimi për 8 muaj, detyrimisht largohet imazhi i personit që ka ndritur me ty për vite, sigurisht, sepse nuk funksionon të një foto një... Me zi po pres momentin kur jeni takuar, jeni partë, lutën. Dhe onë shpesher i thosha në telefon që Frensi është shumë e bukur, i ka sytë kështë, i ka si bajamet, të njanë ty. Edhe unë gjithë qef, atë ditë që po vinte tragedi, e kisha marë Frensin në krave, e kisha dhe Arionin këtu, edhe e pashë që u afrua tragedi në molin, në portin e Durrësit, edhe unë gjithë qef dhe me thënë që do i tregoja Frensin që nuk e kishte parë po, dhe Arioni që ishte rritur dhe e kishte marë mali. Dhe akustoje trageti dhe me atë, si them, emocionit që nuk mbaron të doja të ta shikoja me sy kur të marrin të, po nuk po e shikoja, kur shikoj e kisha këtu në mbrapa goni dhe më thotë, po ti me këtë gocë më mburesh mua, kjo sush që nga i që bukur. Sa vjetë që janë fëmijët sot? Po, Arioni është gati 26. Dhe vajza është gati 20. Gati 20. Atëherë më lejoni që në këtë moment që u emocionoj sërisht, sepse nga fëmijët tuaj kam një letër të dedikuar të rësisht prinderve. Ndoshta nga momentet e jetës, nga puna, nga jo dashuri që dihet që është fëmijë prind dhe prind fëmijë. Ndoshta nuk qëllon që t'ju shkruaj një letër dashurie. E unë kam frikë në sensin se do më emocionojmë prapë. Do të të emocionojnë, do të të emocionojnë fëmijët e tu, pasardhësit e tu dhe kjo është krenari për ty. Faleminderit. Gjithmonë më shumë dëgjojmë të thuhet se dashuria e përjetshme nuk ekziston. Se përjetësia e ndjenjave është një ideal i pamundur. Por, ne e dim se ajo nuk është thjesht një fjalë me shkronja të zeza mbi të bardhë, që shkruhet për të shpjeguar ndjesinë e fluturave në stomak, që dikush papritur ndjen kur shikimi kryqëzohet me shikimin e personit që tashmë është bërë e gjithë jeta jote. Dashuria është një emocion që të gjithë e përjetojmë në mënyrë të ndryshme dhe të gjithë e dim se e vështirë është ta përshkruash atë me fjalë. Plot vite kanë kaluar dhe ne atë fjalë e kemi njohur që të vegjël. Kur shihnim në sytë tuaj, gjithçka që çdo fëmijë do donte të gjente në sytë e prindërve të ti. Kishit moshën tonë kur ndërmorët këtë udhë të gjatë,
që nuk e dinit se ku do t'ju çonte. Por me shumë guxim i besuat verbërisht dashurisë suaj dhe sot e kupton se e gjithë sakrifica ja ka vlejtur. Pasi asnjë penges nuk qe më e fort se lidhja juaj. Edhe pse i dëgjoni shpesh prej nesh, ne nuk lodhemi kur së përsërituri se sa të lumtur jemi dhe sa krenar njëkohësisht për gjithçka çfarë ju jeni dhe çfarë përfaqësoni për ne. Dashuria, mbështetja dhe vëmendja që na kushtoni çdo çast i jetës sonë janë forca jon më e madhe. Ju duam shumë, Prensi Arioni. Por nuk kam mbaruar këtu sepse një prezencë e rëndësishme është në studio. Arion Muça, të gjithë e njohin nga spektakli Big Brother, vjen dhe sjell një buqet me lule për prindrit e tij. Mirë se erdhe, kënaqësi. Gjëja që më bëri më shumë çudi sonte janë emocionet e Gonit. Ishin në të vërtetë të papritura, mendoja se Jona do dorëzohej, po pash që u dorëzua Goni dhe më erdhi shumë mirë për këtë, sepse gjithmonë i përmban emocionet, është ai që është themelusi i kësaj familje, është themeli, është shtylla kryesore dhe kur nuk na tregon që ka probleme ose ka vështirësi. Sot më në fund e pash dhe unë të emocionuar. Sa akumulim 30 vjeçar. Na mua më vjen mirë që emisioni jon ishte një vend ku shkarkuat sinqerisht emocion dhe jam e sigurt, madje edhe teleshikues janë duke kuptuar që ne po e ndajmë së bashku me lot gëzimi dhe emocionesh njerëzore. Sinqerisht, gratë. Po më pëlqen të dëgjoj edhe pak Arionin. Unë paka shumë këto aventura i kam përjetuar me ta. Kam qenë i vogël, kam qenë pak më i madh, kam qenë në një farë mënyrë edhe krah të kësaj familje, siç ata më kanë mësuar të jem. Por ishte surprizë shumë e madhe kur pash fotot e Gonit të ri. Ngjante shumë me ty. Pash që vishte të njëjtat syze, pash që vishej shumë bukur dhe në një farë mënyrë përjetova dhe unë atë që jam sot dhe shpresoj që një ditë të gjej dhe të kem dikën në krah që të jetë po aq e aftë sa është mamaja ime dhe me fatë sa është Goni. Përpara se ta mbyllim, sepse gjithmonë një program televiziv duhet të arrijë emocionin më të bukur në fund. Por ne këtu jemi për te një programi televiziv. Juve këtu jeni pronar të kësaj shtëpie, të këtyre gjërave të bukura dhe të vërteta që ndodhin këtu dhe që ju pranoni të ndani me ne. Përpara se ta mbyll, dëshiroj të drejtohem edhe një herë zonjës Arian. Si eksperte e çështjeve familjare e rritjes së fëmijëve. Me dy fjalë, është një shembull i leksioneve ose është një, le të themi, një shembull, një historia e Gonit dhe e zonjës në fjalë. Unë do të thosha që është vërtet një shembull. Është rrallë, është shumë rrallë të dëgjosh një histori të tillë. Me sakrificës, rritjes së fëmijëve dhe të shijosh ato fryte në këto vite që jemi sot. Besoj që është vërtet për t'i uruar, të kenë një jetë sa më të lumtur bashkë, gjithashtu fëmijët të ndjekin rrugën e prindërve. Me sa pash, djali është po ashtu në shëmbullin e tyre dhe në rrugën e tyre. Atëre, zonja e zotrinj, më lejoni që në këto emocionet bukura të bëjmë dhe mbylljen e programit për sot, duke mos haruar të juftojmë sërish të mërkurën e arshme në orën 21 në Vision Plus në histori dashurie prodhuar nga Centrum Production. Shpresoj të jeni kënaqur së bashku me ne sonte. Thank you.
vetet pa krip, as në orbit. Lumi kripur ti nuk je, as dhe një dit.